Në këtë të diel, në paraditën e sotme, të moshuarit kanë orarin e liridaljes e përcaktuar nga qeveria. Ne do të shkojmë në Vlorë për të parë se si të moshuarit e qytetit bregdetar kanë shfrytëzuar orët e para të paraditës, që në fakt duket se u takojnë atyre. Kam në këtë lidhje të drejtë për drejtë kolegun Eltonika. Elton, të përshëndes, çfarë panorame mund na sjellësh nga Vlora? Unë shoh që është sekondore edhe në Tiranë, një ditë e bukur me diell e ngrohtë. Do doja të dija se si e kanë shfrytëzuar të moshuarit ditën e sotme. Në fakt, pas ditës së dieshme, e cila duke se nuk i kanë ndihmuar shumë të moshuarit edhe për shkak se ka qenë një mot jo fort i mirë, kjo diel ka qenë krejt ndryshe për pensionistët, një mot i ngrohtë dhe me diell, dhe që është shfrytzuar prej orëve të para nga moshat e treta, të cilët kanë dalë nga banesat e tyre për ta shfrytzuar këtë ditë, por jo vetëm në qytet, por vitë gjitha për ta shfrytzuar këtu ku dhe ne ndodhemi në qytetin e Buzë Bregdetit. Ka pasur edhe nga ata pensionistë të cilët janë dalur dhe në disa parqe të vogla pra banesave të tyre për të shijuar këtë ditë dhe për të shijuar liridaljen, ndërkohë që në kontakte që ne kemi pasur apo në intervista që kemi marrë kanë deklaruar se është diçka e mirë që kanë mundësi të dalin nga banesat e tyre të shijojnë ditën me diell, edhe pse sipas tyre oraret ndoshta në një farë mënyrë mund të ishin edhe më të zgjatura të paktën për moshat e treta, për patur parasysh faktin se Vlora tashmë është një qytet që prej më shumë se një muaj nuk ka njohur edhe raste pozitive për sa i përket personave të prekur me COVID-19. Gjithsesi, pensionistët duket se janë të kënaqur pasi është një tjetër javë në cilën kanë patur mundësi të dalin nga banesat e tyre, pavarësisht se kjo do të ndodhë vetëm në orë të parë të mëngjesit, dhe pas do duhet të rikthehen në shtëpi për t'i lënë më pas orën rreth orës 11 për t'i lënë vendin prindërve apo nënave me fëmijët e tyre për t'i dalë për të shëtitur. Gjithsesi, nga ajo çfarë kemi parë, nuk janë vetëm pensionistët, të cilët duket se kanë shfrytzuar këtë orar për të dalë tashmë deri në atë moment e kur u lejohet atyre, por janë edhe të moshave të tjera, të cilët kanë shfrytzuar më së miri këtë kohë të ngrohtë për të dalë diçka më tepër nga banesat e tyre dhe për të bërë një shtitje në qytet apo kryesisht gjatë vijës bregdetare, pasi kjo është edhe më shumë e lakmuara nga gjithë qytetarët e Vlorës, qofshin ata të moshës së tretë apo dhe qytetarët e moshave të tjera, të cilët preferojnë mbi të gjitha një shtitje buzëdhëtit. Elton, ndërsa ishe duke raportuar në gjysmën e dytë të ekranit, ishin duke parë pamjet që ke sjellë në redaksin e ABC News. Ajo që unë vëre, si kundër edhe ti e the, sot kanë dalë edhe grupë moshat e tjera, jo vetëm pensionistët. Midi atë kur flasim për lehtësim të masave, nuk do të thotë se nuk do të respektojmë rregullat e përcaktuar nga autoritetet përkatëse për të mos përhapur pandemin COVID-19. Duhet shqyrojnë gjithmonë me distancimin social. Megjithatë, nga pamjet që ne pam, duket se në parqet e qytetit të Vlorës, qytetarët ishin grumbulluar me një numër të lartë qytetarësh, duke se nuk e kanë respektuar distancën, edhe pse nuk duhet ta mohojmë pam që shumica prej tyre ishin të pajisur me doreza dhe maskë. Megjithatë, distancimi social duke se nuk e vumre. Është ajo që çfarë thash edhe pak më parë, ata që cilët janë dalur në përparqet e qytetit të Vlorës janë kryesisht të moshës së tretë, pra flasi për pensionistë. Një pjesë e mirë e tyre, siç edhe e konstatuat ju, ka patur maska dhe doreza, me një dhe të ka patur dhe nga ta që kanë qenë mbi dy persona ullur një stolë në përparqet e qytetit të Vlorës, duke më të vajtu atë që quhet distancimi social. Gjithsesi, ajo që vlen për të ndërtuar është fakti që një pjesë e mirë e moshave të tretë, të paktën nga ata që ne kemi kontaktuar, sepse ishte momenti i tyre, lidhet pikërisht me atë që kanë mbajtur maska dhe doreza pikërisht për shkak të situatës e krijuar nga COVID-19. Gjithsesi, në paqe ka patur lëvizje të moshave të treta, ndërkohë që në zonën përgjatë të vijës bregdetare apo në lungomare si quhet në Vlorë, ne kemi parë edhe pranit të forcave të policisë, duke parë nga afër lëvizje në qytetarëve apo edhe të moshave të treta, apo më mos lejuar, qoftë në ato automjete të cilat janë me autorizim për mos të futur në për të mos u futur në zonën e lungomarës. Pra policia duket se ndodhet me forca të shtuara në zonën përgjatë të vijës bregdetare për të mos lejuar pra ato automjete që të hyjnë në këtë zonë dhe për të lënë mundësi moshave të treta që të kenë mundësi vetëm të shëtisin. Pavarësisht automjetet mund të jenë me autorizim, policia është që në hyrje të lungomarës për të mos lejuar asnjë automjet të futet në zonën përgjatë të Bregdetit. Gjithsesi, ajo çfarë tham lidhet me atë që tashmë është drejt përfundimit të orarit për moshat e treta, por shohim që të paktën nga pami që kam para me, një pjesë e mirë janë duke u kthyer, do të nisin tashmë edhe nënat apo babëllarët me fëmijët e tyre, megjithatë, e rifleksoj
edhe një tjetër që vetë që moshave të treta kanë përfituar për dalë diçka më tepër në orarin përcaktuar edhe qytetar të moshave të tjera. Elton, unë të falenderoj për këtë raportim të drejtë për drejtë nga qyteti i Vlorës. Faleminderit, bashkë ndahemi këtu, të orë punë të mbarë, ndërsa vijmë në tjetër lajm në hotel.